Homeless the Justice, grupi hakerave italian janë rikthyer sërish dhe këtë herë kanë një paralajmërim për shqiptarët. Në një dokument të postuar në grupin e hapur në Telegram, ata paralajmërojnë zhvillime në Shqipëri. Në këtë dokument thuhet se njerëzit në Shqipëri i pret të fati irakianëve dhe se ata do të shtypen nga pushtetarët njësoj siç bëri ish diktatori irakian Saddam Hussein me popullin e tij. Në mesazhin e tyre shkruhet: "Siç e dini dhe siç tham, korrupsioni sistematik i pushtetarëve po e bën më të ngatruar popullin shqiptar. Ashtu si ish diktatori irakian Saddam Hussein përdori mek për të vrarë dhe shtypur njerëzit e tij si ushtrinë e tij private, një fat i tillë me siguri do të përsëritet në Shqipëri. Qëndroni vigjilent për zbulimet më të ishme." Çfarë përmban dokumenti? Gjatë operacionit Liria e Irakut, të forcat e koalicionit u përballën me një çështje të pazakontë të burgosurve që përqendroi tek muaxhedinët e Mek, një grup disident i kultit iranian në mërgim, të cilin Saddam Hussein e kishte ftuar në Irak për të luftuar në emër të tij gjatë luftës Iran-Irak. Shtetet e Bashkuara e përcaktuan Mek, një organizatë huaj terroriste, në vitin 1997 dhe një forcë armike luftarake në vitin 2003. Menjëherë pas pushtimit, forcat e koalicionit pranuan një armpushim nga Mek, çarmatosën grupin dhe konsoliduan antarët e tij në një nga kampet e Mekë.